të nderuara autoritete civile, të nderuara autoritete fetare, të dashur bashkëqytetar, media, të gjithë ju që na ndiqni përmes televizioneve, sot është dita më e rëndësishme dhe fatlume e Shqipërisë dhe shqiptarëve, kudo në botë. 108 vite më parë, Shqipëria nisi rrugën e saj si e pavarur, shtet me qeverinë dhe institucionet e veta. Akti i shpalljes së pavarësisë së vendit tonë me 28 nëntor 1912 ishte epilog i sakrificave të brezave të tërë të patriotëve, dëshmorëve, të njerëzve të ditur të një kombi, ndër më të vjetrit autoktonët jo vetëm në Ballkan, por edhe në botë. Sot është dita kur ne të gjithë bashkë, për te i çdo pengese, të përulemi me respekt e mirënjohje përballë atyre që ishin patriotët tanë, Ismail Qemalit, Luigi Gurakuqit, Isa Buletinit, Imzot Kaqorrit, por edhe të gjithë delegatëve të tjerë që morën pjesë në kuvendin kombëtar që shpalli pavarësinë e vendit tonë në Vlorë. 28 nëntori në historinë e Shqipërisë dhe shqiptarëve ka përbashkuar në vite të ndryshme ngjarje që kanë shënuar të kaluarën, të sotmen, por edhe të nesërmen e këtij vendi. Në vitin 1443, kjo ditë e shënoi nisjen e 25 vjeçari rezistence dhe përpjekjesh për liri dhe pavarësi të shqiptarëve në nullheqjen e Gjergj Kastriotit Skënderbeu. Arbëria e vogël u bën mburoje pakalueshme për Europën dhe qytetërimin europian. Prandaj sot kemi detyrimin të kujtojmë, të nderojmë e lartësojmë për ne dhe brezat që do të vinë, dëshmorët e të gjitha periudhave, të përkulemi me respekt, të veçantë edhe për shqiptarët që u sakrifikuan për liri, demokraci, të drejta njerëzore qytetare, për lirinë e fjalës, të shprehjes gjatë 45 viteve të diktaturës komuniste, gjithashtu për lirinë e fesë, besimit. I përjetshëm qoftë kujtimi i tyre. Të nderuar të pranishëm, të nderuar qytetar, të gjithë ju që na ndiqni përmes televizioneve, medias, të cilat i falenderoj me zemër për punën e tyre gjatë gjithë kësaj kohe të vështirë që ne të gjithë po kalojmë. Si çdo vit, do të kishim dashur që në këtë shesh të ishin me qindra qytetar, sepse nuk ka dhe nuk mund të ketë fest apo gëzim më të madh për qenësit të gjithë së bashku me 28 nëntor. Por kushtet e pandemisë, masat kufizuese të vendosura nga autoritetet mundsonin vetëm një numër të kufizuar pjesëmarrësish në këtë ceremoni. Shpresoj e uroj me zemër, i lutem Zotit për këtë, që 28 nëntori arshëm të na gjejë të gjithëve bashkë në këtë shesh për të festuar e gëzuar ditën më të rëndësishme të gjithë shqiptarëve, kudo në botë. Gëzuar emigrantëve tanë në të katër anët e botës, të cilët kontribuojnë shumë për këtë vend e na bëjnë të ndjehemi krenar. Gëzuar të gjithë atyre që mbase sot po kalojnë një ditë të vështirë për shkak të pandemisë, por edhe të tjera vështirësi ekonomike e sociale. Gëzuar 28 nëntorin festën kombëtare të shqiptarëve. Gëzuar të gjithëve me zemër. Me emnin e Zotit, bamirësit për gjithshëm, krijuesit gjithësisë. Të gjitha falënderimet i takojnë vetëm të mallit Zot, dur të cilit asunimi gjithësisë. Vetëm ai ka fuqi të plot dhe ai ka pushtetin mi gjitha krijesat. Të adhurojmë atë se i kujdeset gjithçka për ne. Paqja bekimit madhit Zot, vëllazën dhe motra, kjo është mi ju që jeni në këtë shesh, mi familje tuja, mi fare fisin tuj, mi marë Shkodrën, mi marë Shqipnin dhe mi marë kombin shqiptar. Paqja bekimit madhit Zot, kjo është mi marë njerëzimin. E sot, në këtë ditë feste, ne komunitetet fetare të Shkodrës do të bëjmë një lutje për shpirtin e atyne, herojve dhe dëshmorëve që sakrifikun për të ditë të sotme.
do të kujtojmë të momente, Haxhi Vebit Dibën, Don Nikol Kaqorin, të cilit bekun me dorën e tyne këtë flamur shqiptar që kemi sot dhe unë ngrit para pak minutave. Por në të moment, unë dëshiroj që të gjithë njerëzit të jenë shnosh e mirë, të i fillu prej kryembyftiu të zonës së Shkodrës, hirësisë së ti, Imam Muhammed Sytarit, i peshqit të Shkodrës, Monsignor Angel Masafers, përfaqësuesit dhe kryetarit të komunitetit ortodoks Ad Nikol Petani, që t'jenë shnosh bashkë me familjarët tuj dhe me gjithë njerëzit. Amin. E në këtë moment, ne gjithë zbashkëmi, po lutemi për shpirtin atyne të cilit kanë kaluar jetën tjetër, për atyne dëshmorëve, atyne atbetarve, që nuk dojnë fjalë ato, nuk dojnë banketa ato, ata dojnë lutje për shpirtin e tyne, me kënë se njërë ju ashtë të rjesë dualiste për shpirtit dhe trupit, trupit ashtë në rizim të vetë, në dhe dhe ka maru, dhe shpirti vazhdon të jetoj. Amin. Gjenet dhe në Paris. Nderuar zonja krye bashkiake, të nderuar përfaqësues të komuniteteve fetare, të nderuar pjesëmarrës. Sot në këtë ditë kaq të bukur 28 nanori, ne si shqiptar, por dhe të gjithë shqiptarët kudo që ndodhen, kremtojmë me krenari e emocion ditën e shpalljes pavarësisë së Shqipërisë. E përjetoj si privilegj dhe nderë të veçantë që në cilësinë e prefektes së qarkut Shkodër, në këtë ditë shënuar për kombin ton, t'ju uroj ju dhe gjithë shqiptarve gëzuar festën e pavarësisë kombëtare, gëzuar festën e flamurit. Kujtimi që sot na çon 28 nanorin e 1912 na sjell në mendje rrugtimin e shqiptarve të përkushtuar shekuish që u sakrifikuan e ofrijuan jetën për atë ditë në emër të vlerave të patjetërsueshme që simbolizon ky flamur kuqezi. E ndërsa sot në pamundësi për të festuar si duhet këtë ditë bukur të historisë sonë, për ulemi me respekt në shenjë nderimi për patriotët që me Ismail Qemali në krye ngritën flamurin në Vlorë. Shqiponja simbol i shqiptarëve, të cilën e shikojmë dvalvitet këtu sot, duhet na shërbejnë si një moment reflektimi për ekzistencën tonë, për njësinë e bashkësisë, dashurisë ndaj adhëut, ndaj njëri tjetrit, vendin ku punojmë dhe jetojmë së bashku për të mos harruar identitetin ton, gjuhen dhe traditen, krenarin, përkatësin, ku do të projektohet e ardhmja jon. Sot në 108 vjetorin e ditës të flamurit, Shqipëria numëron sfidat pa numërta, duke u përballur akoma me pasojat e tërmetit, fatkeqësisë të rindërtimit dhe të pandemisë anti-Covid. Ndonë se nuk mblidhemi dot për të festuar me shpirt dhe me vendosmëri jemi krenar për përkatësinë tonë europiane, për shpirtin luftarak dhe aftësinë për të dalë mbi to duke mos u nënshtruar. Gëzuar 28 nëntorin, Zoti e bekoft Shqipërinë.